U rikëthim në studio, shkuat tani për mësafirin e parë, ju kam paralajmëruar edhe më parë, që sot pra Komisioni për Arsim, Shkencë, Teknologji, Kulturën e Sport i Kuvendit të Republikës së Kosovës ka mbajtur dëgjim publik për projekt ligjim për sponsorizim dhe donacione në fushën e kulturës, rinisë dhe sportit. E për këtë temë do flasim me zotëri Salim Orina, është deputet i Kuvendit të Kosovës nga Roa dhe TLDK-s dhe njëkohësisht është zëvendës kryetar i parë i komisionit, i këtij komisionit të cilin e përmendëm. Pra, mirë se erdhe, zotë Morina. Përshëndetje. E di që sot ka qenë një ditë me shumë angazhime dhe kur bëhet fjalë për dëgjime publike, gjithsesi përgjegjësia mbetet më e madhe nga se pyetje ka më shumë se përket kësaj. Na e trego si shkoi dita sot me dhe rëndësinë e këtij ligji në famyrë. Ne sot me kërkesën e aktorëve do të thotë që janë të involvuar drejt për drejtë në projekt ligjin për sponsorizim dhe donacione. E ftuam pjesën më të madhe kanë qenë do të thotë klubet sportive, njëkohësisht edhe organizata tjera kulturore për të marrë versionin e fundit dhe kërkesat e tyre sa i përket do të thotë ligjit për sponsorizimin, që është një ligj i një rëndësie zakonisht veçantë dhe ne duhet të falënderojmë këtë rast edhe qeverinë e Republikës së Kosovës, po ashtu ministrinë e cilë është sponsorizuese këtij ligje që i ka vënë në prioritet këtij ligje që është shumë domethënës për kategorinë e fushës të kulturës, të sportit, të rinisë dhe segmenteve tjera. Unë duhet veçoj që historiki këtij ligji është jashtëzakonisht i gjatë sepse ky ligj është hartuar nga Ministria e Kulturës qysh nga viti 2009, por për fat keq po them ka nejt në Ministrinë për Ekonomi dhe Financa, për shkak të implikimeve të mëdha buxhetore, dhe asnjëherë nuk ka arritur që të vijë në Parlamentin e Kosovës që ta merr miratimin në leximin e parë ose ta merr miratimin edhe nga vetë qeveria. Por në soi të angazhimit të madh që ka bërë edhe Ministria e Kulturës, gjithsesi departamenti për kasë këtë rast departamenti i sportit, është arritur që ky ligj ta merr pëlqimin e miratimit nga qeveria dhe po ashtu të kalojë në leximin e parë në Kuvendin e Kosovës, e cili është mbështetur do të thotë nga gjitha subjektet politike, sepse thash edhe më herët, është një rëndësie do të thotë të veçantë dhe jemi shumë bindur që edhe në seancën e radhës kudo që do të vjen tash pas këtij ndëgjimi publik që patëm ne sot, sidomos me të interesu më shumë të ishin do të thotë klubet sportive, ne kërkuam nga pjesëmarrësit që gjitha vërejtjet që i kanë dhe njëkohësisht gjitha ato ndryshime që ata parashohin të kenë të na sillen me shkrim dhe ne si komision parlamentar do të inkorporojmë të gjitha ato vërejtje dhe njëkohësisht të gjitha ato të mira që ata i parashohin për ta modifikuar akoma më tepër ligjin për sponsorizimin. Kur jemi tek arti, vitin e kaluar kemi pasur shumë pak knaqësi sa i përket ndarjes së buxhetit apo dhe përkrahjes të disa eventeve artistike. Disa vetëm janë të rregulluara disa aktivitete tashmë tradicionale përkrahen çdo herë. Do doja të di si e rregullon do thotë ky ligj, si mund t'i rregulloj ata të cilët dëshirojnë të marrin funde nga ministria, kush i vlerëson, a ka kritere që duhet vlerësuar, çfarë rregullon tutje ky ligj? Realisht, do të thotë edhe pa prezencën e këtij ligjit, Ministria e Kulturës se ka, do të thotë, një segment me cilën i ka të formuluar disa kriterë ku bën shpëndarjen e mjetëve buxhetore me kërkesat e cilat do të thotë konkurrojnë shumë organizata jo qeveritare në këtë rast edhe klubet, po shoqata të ndryshme kulturore, që mund tash të thotë janë shumë tradicionale. Edhe deri më tani do të thotë mbas një rregullore dhe udhëzimi të cilët ka pasur departamenti i kulturës dhe komisionet të cilat i ka formuar Ministria e Kulturës, është bërë shpërndarja e një buxhetit që për dikun ka qenë i kënaqshëm dhe për dikun ka qenë ndoshta më pak i pakënaqshëm, por e mira e këtë saj është që Ministria e Kulturës prej vitit në vit do të thotë ka arritur që ta shtojë buxhetin. Edhe pse ju edhe aq i kënaqshëm, por mjafton që kemi një rritje me 1% do të thotë dukshme që po mundohet sadopak do të thotë të mbuloj aktivitete të ndryshme kulturore dhe sportive dhe po ashtu rinore. Ndërsa ligji do të thotë ky ligj i mundson dhe i ndihmon këtë rast të shumë shoqata, shumë klube që të përfitojnë do të thotë në këtë rast edhe nga këto donacionet që do të jepen sepse tek neni 12, domethënë shparashihet shkolla e zbritjes së lejuar së përket tatimit dhjetor të personale dhe tatimit dhjetor të korporatorëve përcaktohet me licencion për kacat e morën në fuqi. Do të thotë me ligjet
e Ministrisë të Ekonomisë dhe Financave që në fuqi, domethënë ka më bë aplikimi dhe përveç zbritjes së lejuar, sipas paragrafit 1 tek tinëni, zbritja e lejuar për sponsorizuesit dhe donatorët do të përfshijë edhe një lejem shtesë deri në 10%. Por sot ishte kërkesa Po çfarë ishte kërkesa? Me kërkesa, sportistat kanë qenë pjesëmarrës aty. Kryesisht të sportistëve, kryesisht do të thotë klubeve të ndryshme, ishte që kjo përqindje të arritë diku në 30%, gjë që komisioni duhet ta analizojë bukur mirë, sepse ne duhet ta shqyrtojmë këtë çështje edhe me Ministrinë për Ekonominë dhe Financave, në bazë ligjeve që janë të temuar në fuqi, ne nuk mund dalëm jashtë tyre, por ne do të insistojmë që këtë përqindje të arritëm akoma më dukshëm, sepse vendet që kemi në rajon në këtë rast ato edhe Maqedoninë, po ashtu edhe Shqipëria, Mali i Zi, e ka një përqindje dikon 7%, nëse nuk e bëjmë eventuali 8%, dhe kjo përqindje do të thotë është paraponë 10%, por si që pasët, do të thotë ishte kërkesa tyre që akoma më shumë ta kemi një rritje dikon prej 30%, por ne do të marrëm vendime këto ditë kur do të shqyrtojmë edhe një religjën prej fillimit dheri në fund, edhe të shumë mundësin si komision të jafrojmë kuvendet dhe kuvendet të jetë ajë që do të vendosë. A kishte shumë pikat që do të dojnë modifikim, ndryshim, realisht, të tjera? Kërkesa ka qenë pikrisht e kjo, se kjo është përjenta numër një, ka pas edhe disa vretje dvogle me cilën kërkojnë një inkorporim në disa nene, por si do që tjetë, dhe tëtë edhe këtë rast, në këtë dëgjim publik, që të këta këtërt, dhe tëtë ishën kënoqen që në këtë rast edhe Ministria për Kacë, si sponsorizuese, i ka dhonë prioritet në anën tjetër dhe qeveria që ka bënë miratimin nësoj, por një kosisht edhe një si komision kemi qenë njerë zakonisht i interesum që këj lesh dhe më thonë të kaloj në lezimin e parë, sepse është i njërësit veçan, ndimon shumë klubet sportive, ndimon shumë shoqatat kulturore, ndimon shumë në këtë rast edhe ojës qëtërinore, për nda jam shumë i bindu që edhe me këto kërkesat të vogle që kanë qenë sot, në lezimin e dytë që pritet shumë shpejt dhe të kaloj pasi të miratohet në si pikëra në ditës në kryesi në kuvendit, në lezimin e dytë dhe të jam shumë i bindu që dhe të merët miratimin dhe këj lesh dhe të fillën se implementuri pas në nëshkimit që do të bënë presidenti këtë rast i Republikës Kosovës. Do të e të di edhe për fond, me që jemi gati në fund bisedës, a është para parë për sponsorizim apo për kraje të talentëve për të marrë pjesë në festivalet të ndryshme jashtë vendit, ku e dim që shumicën në rasteve ata me buxhet veçanak dhe duke kërkuar në kompani të ndryshme marrin pjesë pavarësisht talenteve që i kanë? Për fat mirë, Kosova ka shumë talent, fushës, startit, kulturës, përgjithësit sportis, ne di Majlinda, plët dhe më thonë, plët Majlinda Kalmendi dhe plët sportis që po dëshmujnë vetën dhe ata mund tjene dhe ambasador tashmë dhe po mendoj që Ministria Kulturës se i ka të regullu me disa qështje me ozime administrative, me disa regullore, është janë të regullu me... Po nga se janë kohën për procedurat të cilat janë shumë të gjata. Janë të regullu me edhe me ligje për kasën këtë rast, për ligjen për sportin dhe ligje tira, jam shumë i bindur që edhe këj lesh dhe me thonë jam mundësën që të përfitojnë akumë më shumë talentet të cilët ka nevoj për këtë për përfitime dhe për të prezentu vetën sa ma mirë, sepse normal që nëse merë pjesë me një prezentim ose me një garë, duhet të këtë mbështetje nga ona shtetin, këtë rras nga ona institucionit dhe ministrisë. Jam i bindur që duhet dhe pa tjetët duhet që edhe ministri në këtë rras zëti kujtim shala, po edhe edhe qeveria Kosovës duhet të kushtojë njësi të veçantë që të arritë akoma më shumë buxhetin, sepse edhe pse kemi ligje shumë të mira, do të thotë infrastruktura ligjore e Ministrisë së Kulturës është zakonisht e mirë që dallon për ka vendet e rajonit, mirë po kemi disa ligje që në mungesë të buxhetit po janë të paimplementueshme. Dhe e rëndësishme është që në këtë rast do të thotë nuk kishte më mjaftu që vetëm të miratojmë ligjet edhe masën e tjenë të pa implementushën, por do të ishte mirë që si dhe mos këj ligj, gjenë hapsirë dhe ligjet tjera të kryuot në bugjet akumë e mirë edhe për fushën e kulturës, për fushën e artit, për fushën e sportit, trinisë dhe të shkimisë për gjithësi. A regulon ligje dhe në aspektin e të drita nëse u shkillet autorve, përmëndaj këtyre gjithë arterve që janë të përfshirë në të? Si e regulon dhe cilat janë nështë ta shkillet më të mëdhaja? Ju dje këni pas edhe... Po, kemi diskutuar për drita autorit. Edhe me kryetarën e komisionit, zotin Najta Sani, dhe të të ne kemi pas e një ndëgjim publik me drejtet e autorit dhe drejtet e prafërta. Dhe ato i në, dhe më thonë, disa vretje, në disa segmentet mina me cilën
Ky ligj tha merr shumë shpejt miratimin në leximin e dytë dhe mendoj se ky ligj ka me mundsun, ka me krijuar një hapësirë të mirë në këtë rast, kanë lidhshmëri me veten e tyre, njëra me tjetrën dhe nikosisht ka me mbrojtë drejtat e gjitha palëve të interesit. Sepse ne e dim Kosova çfarë ka ndodhur deri më tani dhe po mendoj që me këto dy ligje do të krijohet një hapësirë më e mirë do të thotë për kulturën, për artin dhe për segmente të tjera të kulturës. Shpresojmë edhe ne zoti Morina. Faleminderit shumë që ishe pjesë e jona. Do të takohemi edhe herë të tjera, besoj.